Mishtë Rreze Dielli, mirë mëgjes, ju përshëndes, ja ku jemi së bashku dhe në këtë ditë të mërkurë, sot është data 14 maj, për ata të cilët e ndë nuk janë ngritur nga gjumi dhe nuk e kam përcaktuar mirë, sepse në fakt është një kohë paksa me ndryshime dhe luhatje të mëdha. Me gjitha të ne jemi këtu si çdo mëgjes për t'ju transmetuar Rreze Dielli, për t'ju reflektuar mirësi, kështu që besoj që edhe sot do të qëndroni në shoqërinë e hapësirave tona deri në orën 12, deri në mesditë. Le të nisim pjesën tonë të parë, unë kam vendosur përpara disa prej gazetave kryesore që botohen çdo ditë në tregun e medias së shkruar. E nisim më njëherë me gazetën shqiptarja.com. Në faqen 18 në gazetën shqiptarja.com mund të lexojmë: Margarita, një film i bërë me dashuri për aktoren e madhe. Shfaqet premiera e filmit dokumentar Margarita i përgatitur për 80 vjetorin e lindjes së saj. Rrugëtimi i kameras mes emocioneve, të rrëfimeve për jetën dhe veprën e aktores Margarita Xhepa. Shprehja artistike dhe gjuha filmike e regjizorit Kujtim Gjonaj. Bashkëpunimi me Xharën dhe Janushin. Vijojmë pak më poshtë me një tjetër shkrim nga Alba Maltezi, arti si i Tedi Papavramit mund të na përmirësoj. Dje në fakt, në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe të baletit, gjithashtu edhe sot, publiku ka mundësinë që të shijojë sonatat e plota dhe të gjitha pjesët e Johann Sebastian Bach interpretuar nga Tedi Papavrami. Vijoj me një tjetër shkrim, teatri i Korçës vjen në kapitullin e dytë në Tiranë, bëhet fjala për pjesën kapitulli dytë i Neil Simon, që sjell trupën e teatrit të Korçës Andon Zako Çajupi në Tiranë. Kalojmë në faqen tjetër, nga artet pamore, Abaz Hado ekspozon në galerinë Eduard Lir. Mbi shkresat zyrtare, zarfet ose ftesat kur ishte zëvendës ministër, Hado ka eksperimentuar mbi variacione ndjesish përmes përfytyrimeve abstrakte. 60 vepra në teknikën e grafikës u prezantuan në një ekspozitë që do të rrihet hapur për 2 javë në Berat. Gjithashtu, Berati dhe 6 site të tjera të UNESCO-s prezantohen në konferencën evropiane në Ljubljanë, Sloveni. Vijojmë në faqen tjetër, jemi sërish në faqet kulturore të gazetës shqiptarja.com. Intervist me Alban Nimanin, e bardha nxjerr në pa njollat e errta. Pas performancës, e bardhë do të punojë që këtë eksplorim mbi materinë e tingullit përmes mediave dhe teknologjisë së informacionit ta hedhim në DVD. Artisti kosovar eksploron në galerinë kombëtare të arteve. E shohim dhe në foto Alban Nimanin. Kemi përfunduar me faqet kulturore të gazetës shqiptarja.com, do të ndalemi tani në gazetën Shekulli. Në gazetën Shekulli mund të lexojmë: Brenda rrethit prezanton marrëdhënien mes njerëzit dhe trupit të kafshëve. Artisti shqiptar tregon rreth projektit Brenda rrethit që prezantohet në Sicili. Projekti metaforikisht inskenon kontrastin e bukurisë së gruas në kërkim të shikimit të erosit dhe fuqinë burrore. Kemi edhe një biografi të artistit Adrian Paci, i cili ka lindur në qytetin e Shkodrës. Disa shkrime të shkurtra: Përurohet restaurimi i xhamisë së Prezës. Java e inovacionit organizohet në Ministrinë e Kulturës. Festivali i aktrimit në Fier. Ema Andrea në Kosovë. Dhe Polip vëzhgon letërsinë. Kalojmë në kraun tjetër të faqes 16 të gazetës Shekulli, Festivali i Kanës gati për konkurrencën e fortë. Festivali i 67 filmit në Kanë nis sot. Në konkurim janë 18 filma kryesor. Ndërkohë që festivali do të hap filmi Grace of Monaco, një film francez që në fakt është kundërshtuar nga familja mbretërore e princeshës së Monakos. Për koincidencë, Grace Kelly dhe princi Ranier janë njohur pikërisht në vitin 1955, po në festivalin e Kanës. Protagonistja, të cilën e shohim dhe në foto, Nicole Kidman në rolin e Grace Kelly. Dëshkrimi i fundit, Fani Zguro prezanton në Prishtinë.
Këto kanë qenë ndëshkrimet kulturore që ju mund t'i lexoni në gazetën Shekulli, në faqen kulturore të gazetës Shekulli të ditës së sotme. Kemi përfunduar me këtë të përditshme, do të ndalemi tani në faqen e kulturës së gazetës Panorama. Në gazetën Panorama lexojmë piktori Avni Delvina, pasojat e komunizmit I kam kthyer në art. Artisti po përgatit dy ekspozita në Rom e Milano. Me rastin e promovimit të librit të Atzef Plumit, I dhuroi Berlusconit dy grafika. Pas veprës së Atzef Plumit që do të bëhej manifesti antidiktaturi forcës politike të drejtuar nga Silvio Berlusconi, vepra e një tjetër shqiptari do të tërhiqte vëmendjen e ish-kryeministrit italian. Kemi përfunduar dhe me gazetën Panorama, do të kalojmë tani në gazetën e fundit për sot, në gazetën Shqip. Në të mund të lexojmë Arti përtej Adriatikut. Një ekspozit me 8 artistë të rinj shqiptar prezentohet për herë të parë në Muzeun e Artit Bashkohor Pino Pascali në Polignano a Mare. Post Young Artist në nënkurimin e Antonio Frugis e Roberto, La Carbonara sjell një vështrim të artit të ri shqiptar pas viteve 90. Shohim dhe disa momente të punëve të prezantuara, gjithashtu edhe artistët shqiptar pjesëmarrës në këtë ekspozit. E shohim në fotot përkatëse. Mirë, miqtë Rreze Dielli, këto kanë qenë dhe faqet kulturore që ne ju sugjerojmë për këtë mëngjes nga disa prej gazetave kryesore, të cilat janë botuar si çdo fillim dite. Do të kalojmë tani në një tjetër pjesë të rëndësishme të pjesës tonë të parë, të hapësirës tonë të parë këtu në Rreze Dielli, siç është dhe almanaku I ditës. Le të mësojmë më tepër rreth datës së sotme. E ndjekim së bashku. Maj 2014, Dielli ka lindur në orën 5:23 minuta dhe do të perëndojë në orën 19:51 minuta. Kozgjatja ditore do të jetë 14:28:03. Mark Zuckerberg ka lindur më 14 maj të vitit 1984. Ai është programues kompjuteri, por fama e tij në të gjithë botën ka ardhur për shkak të themelimit prej tij të rrjetit social më të përdorur Facebook. Përveç pasurisë së shumtë, ai është renditur edhe si një nga 100 personat më me shumë influencë sipas The Times. Më 14 maj të vitit 1969 ka lindur aktoria e njohur australiane Kate Blanchett. Ajo ka fituar çmime të ndryshme, si dy çmime Golden Globe, dy BAFTA dhe një çmim Academy Award. Disa nga filmat e saj më të njohur janë Elizabeth, Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull, The Curious Case of Benjamin Button, e të tjerë. Aktoria e njohur italiane Valeria Marini ka lindur më 14 maj të vitit 1967. Marini ka lindur në qytetin e Romës. Ajo është gjithnjë në qendër të kronikave rosë për shkak të lidhjes së saj të gjatë me Vittorio Cecchi Gori. Valeria Marini është gjithashtu stiliste, showgirl si dhe një nga femrat seks simbol në Itali. Kantautori, aktori dhe showman I njohur Frank Sinatra ka ndërruar jetë më 14 maj të vitit 1998. Ai kishte ardhur në jetë në New Jersey të SBA-s. Këngët e tij më të njohura dhe më të pëlqyera për breza të tërë janë Strangers in the Night, My Way. Është nderuar me disa çmime si 21 Grammy Awards, 2 Golden Globe, 2 Academy Awards e të tjerë. Fjale e urt, rrallë britet buri që ka shumë armiq. Kuriozitet. I njëjti person, por I veshur ndryshe, tregon se sa vlerësohet pamja e jashtme. Ai kërkon ndihmë I veshur me rroba të thjeshta dhe me një kapele në kokë, por askush nga kalimtarët nuk I afrohet për ta ndihmuar. Megjithëse qëndroi I shtrirë për 5 minuta, mirëpo e njëjta gjë nuk ndodhi kur ai u vesh me kostum. Në kollitjen e parë dhe me të rënë në tokë, ai ndihmohet nga shumë persona që janë kalimtarë të rastit. Kjo video dëshiron të tregojë se sa shumë vlerësohet pamja e jashtme dhe diçka e tillë duhet të ndryshohet dhe të mendohet më tepër për humanizëm.
Ndërkohë që do të vijojmë me pjesën e fundit, siç është dhe parashikimi I fatit, le të fillojmë menjëherë me të gjitha shenjat e horoskopit me radhë. Nisim me shenjën e parë, me Dashin. Për të lindurit në shenjën e Dashit, në ditën e sotme mund të themi që do të jetë një ditë premtuese për të dashuruarit. Gjërat mes partnerëve do të shkojnë më së miri. Beqarët duhet të dalin të argëtohen sa më shumë nëse duan të gjejnë personin e përshtatshëm. Për sa I përket aspektit financiar, duhet të jeni më të organizuar. Demi. Dita e sotme do të jetë shumë e trazuar për jetën në çift, do ketë shumë tension dhe debate gjatë orëve të mesditës dhe në mbrëmje. Ndërsa beqarët nuk do dinë as vetë çfarë të kërkojnë dhe kjo gjë do t'i pengojë për të hedhur hapa më tej. Në planin financiar, sot fati do të jetë në anën tuaj. Binjakët. Sektori jetës në çift sot do të jetë I qëndrueshëm, do të shpenzoni kohën e duhur me njeriu që keni në krah dhe kjo gjë do ta përmirësojë marrëdhënien tuaj. Beqarët duhet të tregojnë më të rezervuar sepse ndryshe mund të bëjnë gabime. Në planin financiar do të keni fat, megjithatë në çdo moment duhet të qëndroni vigjilent, të mos rrezikoni më shumë se ç'duhet. Gaforia. Saturni do ketë influencën e vet në jetën në çift dhe kjo gjë do të bëjë që gjërat mes jush të përmirësohen. Do ketë pasion dhe ndjesi të forta. Beqarët nuk duhet të mendohen shumë për të pranuar ftesat. Sikundër as nuk duhet të japin fjalën pa e njohur mirë personin. Për sa I përket financave, sot ekuilibri juaj mund të dobësohet. Kujdes me shpenzimet. Luani. Jeta në çift sot do të jetë mbushur me peripeci. Asgjë nuk do ecë siç e kishit planifikuar dhe duhet të bëni sakrifica për të ruajtur qëndrueshmërinë në çift. Beqarët sot do të bëjnë vetëm një koleksion zemrash, më pas duhet të bëjnë kualifikimet e duhura. Në planin financiar duhet të ishni dorë nga disa shpenzime në mënyrë që mos keni probleme më vonë. Virgjëresha. Jeta në çift nuk do të jetë keqe sot, por nëse I shtoni dozat e fantazisë, ambienti do bëhet më emocionant. Beqarët do joshin çdo që do t'ju dalë përpara, kështu do kenë më tepër mundësi të njohin persona. Për financa duhet bëni shumë kujdes, asgjë nuk do të jetë siç e kishit menduar ju. Peshorja. Edhe nëse keni kohë që jeni në një lidhje dhe keni kaluar çaste romantike, por edhe të vështira, përsëri duhet të keni besim tek partneri. Ndërsa beqarët do keni takim interesant, cili do t'ua ndryshojë tërësisht rrjetin e jetës. Në planin financiar duhet të mendoheni mirë para se të kryeni investime, edhe nëse duket sikur keni mundësi për momentin. Akrepi. Do t'i jepni më shumë prioritet se kur jetës sot jetës tuaj në çift. Çdo gjë do ndryshojë sepse do të shihni gjërat me një sy tjetër. Beqarët do fillojnë një histori dashurie fikse ashtu siç ata e kishin menduar. Në planin financiar priten përmirësime, përfitoni nga kjo situatë për të shlyer fillimisht borxhet ose për të paguar faturat e prapambetura. Shigjetari. Dashuria për ju është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër. Pa të nuk do arrini dot të merrni të frym dhe nuk do doni të jetoni asnjë çast. Beqarët, edhe pse kërkojnë kudo në çdo çast dikë që t'ju përshtatet, edhe sot nuk do t'ja dalin ban. Prisni edhe pak. Situata financiare ka shumë mundësi të përmirësohet sot, kjo fal mbështetjes së planetëve, por dhe disa të afërmve tuaj. Britçapi. Do jeni më të përgjegjshëm sot në jetën tuaj në çift dhe marrëdhënia do ecë siç duhet. Intimiteti do të shtohet dhe her pas here do të kaloni momente të bukura. Beqarët nuk duhet ta humbin deri në fund optimizmin për të gjetur njeriu në duhur, pasi ai do të vijë. Financat do jenë si gjithmonë me ulje ngritje. Edhe sot nuk do të arrini dot të mbani një gjendje të qëndrueshme. Ujori. Duhet të luftoni fort me rutinën që mbizotron në jetën tuaj në çift. Nëse I lini gjërat të rrjedhin vetë, do të keni probleme shumë shpejt. Beqarët do kenë takime të paimagjinueshme dhe do të ndryshojnë menjëherë status, papritur. Financat mund të jenë paksa delikate për shkak të disa shpenzimeve që do t'ju duhet patjetër të kryeni. Bëhet fjala për shuma të mëdha, bëni kujdes. Peshqit. Jeta në çift do të jetë shkëlqyer gjatë ditës së sotme, do dashuroheni sikur më parë me njeriu që keni në krah. Edhe beqarët sot ju kërkohet që të luajnë me sharmin dhe aftësinë e tyre josh, se është e sigurt që në këtë mënyrë mund ta gjejnë njeriu në përshtatshëm për ta. Në planin financiar do ketë shumë probleme për shkak të pamaturisë që keni treguar kohët e fundit. Atëherë miq të Rreze Dielli, kemi përfunduar pjesën tonë të parë.